Që farë pune, ko se po s'na ditë. Që ty kush mund ka montu eksploziv në kerr. Po! Nëse duhet, Jo se ka, kanë të rimat është. saktë është, jo ka të shku në restorant, jo ka me butë tone, me Saren edhe me nënë tonë. Që ty. Nën kerr e ke pas 3 kg eksploziv. Që është që thujnë sa të rënon njeri një. E pi qifti ti, sa qas një njeri. Ah, Qas po një ku të njeri, jo. Sa një njeri pi qifti. Or ti kish do probleme, për që i kishe lonë ti, ai mos ish në vete, ma bëj kjo si jam ajo ti që jam, mo- që jam konë, e qështu. Zisha as qa mi thonë, vëllai, pa koment. E letrën e ja dha, e? Po, e morë. Okej, ajtë sa e kupton që tash ti. Orte? A, sorë. Qje? A i mirë? Qa vonë dhe? Sa vëllai qështu. Të që kam thira, që o bo? Po vjen të one, rrina pak, pim në kofe dhe ta vonë në një laptop, ja qenë volit poshtë, të podrumi atë. A qa bone me motrën? A gjatë një sena, gjatë ku është a? Këna lidh një, edhe tash të shumë, a pe qelë gojnë.